Me antë një reagimin në rjetin e saj social Facebook, krye bashkja kja në ike Voltana Ademi ka bërë me dje se nuk ka as pak në mendje të dorzoj ka e bashkisë shkodrës Valdim Pietrit të dalë fitues në 30 qërshorë. Në një reagim të gjatë për mediat, Voltana Ademi njofton se shuqata i bashkive të trejtuara për isaj do të vërtëtojnë se të gjithë këshillat bashkijak, si kurse dhe kuretarët e bashkive janë të zidhur në kundërshtimi ligjin dhe kushtetutën, ndonë nëse nuk ka dhenë as gjë konkrete për procedurat që do të ndjek. Ademi ka listuar të gjitha shkeljet e ligjit, si qajo i cilëson që janë bërë që me zhvidimin e procesit zjedhor, vendimeve të komisionit qëndror zjedhor dhe më pas të kolegjit zjedhor. Kushtetuta normalisht lejon kontrodhin e kushtetuet përditshmërisë së këtyre vendimeve për të kufizimit të së drejtës së ankimimit që i bën ligji, është pikërisht kjo çfarë do të jetë hapi tjetër që shoqata e bashkive do të bëjë, duke vërtetuar se të gjithë këshillat bashkiake, sikurse edhe kryetarët e bashkive, janë të zgjedhur në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën. Do të jetë rrugtim jo i lehtë, por është vetëm rrugë për të rikthyer vlerat tek të cilat besojnë shumica dërmuese e shqiptarve. Kam bindjen që demokracia do triumfoj mbi tiranin e narkoshtetit dhe komisionit qëndëror zjedhor socialist. Kshidi bashkjak i shkodrës do të konstituajt në 21 gusht, por pavarësi shkësaj, ajo ka deklaruar se nuk do të alëshoj zyrën, shkodra është e katërta e fundit e partiz demokratike, ku pritet për të parë nëse rotacioni në këto bashki do të shëqërojt me tensione, apo do të dorëzohet si që ndodhi në kukës dhe së fundit dhe në kamës.